Arrest me burg është masa e sigurisë që gjykata shkallës së parë në Shkodër ka dhënë ndaj Denis Arrilës, autori dyshuar i vrasjes së 26 vjeçarit Indrit Halili. Seanca gjyqësore ndaj 28 vjeçarit u zhvillua me dyer të mbyllura dhe kryesohej nga gjyqtarja Ermira Dedja. Vurime pranë gjykatës bëjnë me dije se autori përmes avokatit të tij ka pranuar krimin dhe ka sqaruar se zana filla e konfliktit ishte një debat banal midis tij dhe viktimës, ndërsa po luanin në një kalçeto. Në vendin e ngjarjes janë gjetur 12 gëzhoja automatiku model 56, si dhe celulari i viktimës. Indrit Halili është ekzekutuar me breshëri automatiku pranë banesës së tij në lagjen Mahallëre, mbrëmjen e 5 nëntorit. Mbi Arrilën rëndojnë akuzat për vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje të armëve. Pas masës së sigurisë, ai është dërguar në burgun e Shën Kollit në Lezhë.